Shpirti Muhammedin deri te lista e rrugave. Po shabe jam të luj. Isha ja. Fred be shoha jo ti djal. Kim thot se spezem, se spia xhun. Kjo më thot, isha dol me ti, s'ka problem. Ti e din që unë e du diçka ma romantike. Veç me qute vërët e shkeve, ma që jetë s'ka. Motra je më kon mis godon si 2003-2004 në kohën e agregatave. A kom në nëshkru në najsen kur e keni birë su ju këto, ha? Jo, njere. Qumëre se pa ta në në unë, qupit, bima kompjuteri ka. Po jom be tupi cigare me një shef që tu te Astoria. Mojen që aty që penisi gjavitin më njerë. Hajde. Njerës të gjendje me rojë, që është tërkaze që është këtë nga pohat njerë i gjallë. Po në thonjë një bosi Adams family. Po në gjunjë plus me gurën rrugës. Moja mësë më shte me ledzu Ramone, se që si se jende me... Që më mërë dirë është ka e të bua? Hajde. A prek është e nës? Jo, me të ndrejten. Unë prek në nëse mbjena aty kuja pa paralemrim. Par shtetin në farpozite kemi ardhe. Nuk jenë gjendje benini një brasas me pagjes me gjithë. Mendoj se duhet të i kishte motivuar. Ka farsjellë kësi si me du në Zvijetërve, si ata si qërë qënë. Pa du me t'ka zodi shka, unë e pijë cigarën. Që sa kohë t'jo një? 47 jetë. A pijë njëtë janë? Jo. E pse pa përë? Unë e dhe më tash më zdona pikë rupit më si bënë t'ketë.